5 vjetë të dënimit tashmë i ka vuajtur. Por Shaban Gogaj nuk e ka të sigur që nga burgu do të dalë kur t'i kryej edhe dy të tjera. Kjo pasi gjykimi ti për vrasjen e agonistetaj në shtator të 2018-ës në një pomp derivatësh në Deçan, po vazhdon ende, tash në gjykatën e apelit. Ankesat para trupit gjykuës për vendimin e themelores i paraqetën të ejtën të gjitha palet. Familia e viktimës kërkoi me ngulm që dorasi të dënohet më shumë se 7 vite 6 muaj. E në punë drejtësia në regullë më pasë, mësë më pasë, të vladere në drejtësia, se nuk ka vratë jale, në punë për mësyshë, nuk ka vratë jale. Por ashpërsim të dënimit, pas këtimit të rastit në rigjykim, avokati familjes Tetaj thotë se ka mjaftueshëm proba. E kemi një vidën që zemë, ku shihet kjarë që i akuzuari, din të përdor armën, kjo është vërtetuar edhe nga ekspertët e balistikës. Megjithatë, kërkesë krejt të kundërt ka mbrojtja Shaban Gogaj, që vrau me armë punëtorin e kompanisë së babait. Natyrshëm që kërkuam nga gjykata që të zbos sankcionin penal, sepse është i padrejtë, është arbitrar, është hakmarrës në vetvete për shkak të procedurës së zhvilluar. Gogaj u dënua për veprën penale vrasje nga pakujdesia, derisa sipas avokatit të viktimës, gjykimi duhet të bëhet si vrasje e rëndë. Në lidhje me këtë kërkesë për rikualifikim të lëndës e edhe për dënimin e Gogajt, vendimi mbetet në duar të gjykatës së apelit.